Atëherë, gjithë kësa jave ka pasur një rritje të vaksinimit në lidhje me dozat e dyta, dhe ka pasur, po të shikojmë, nuk e kam slajdin të vaksinimit, ka pasur edhe një përmirësim në mbulesën vaksinale të rrethave të ndryshme, të bashkive të ndryshme. Dhe duhet përmend këtu një bashki të madhe që është bashkia e Durrësit, e cila ka dalë nga ajo që ne i themi zona e kuqe, që është mbulesa më e ulët, dhe ka dalë në një zonë tjetër e cila tregohet në hartën e cila është treguar këtu. Përsa i përket bashkisë që ka mbulesën vaksinale më të mirë, me një dozë tek 80% dhe me dy doza 68% është bashkia e Gjirokastrës, pastaj e pasuar nga bashkia e Delvinës, edhe në veri kemi dy bashki të cilat kanë një mbulesë vaksinale mjaft të mirë, që është bashkia e Mirditës edhe bashkia e Pukës, por kësa radhe përveç Durrësit, në veri kemi një përmirësim të mbulesës vaksinale dhe në bashkinë e Tropojës dhe në bashkinë e Pukësit. Pra, hap pas hapi të regojmë që kalojnë me ngjyra të ndryshme që të regojnë rritjen e mbulesës vaksinale. Të ato bashki të cilat ka një bashkëpunim mjaft të mirë të pushtetit lokal, të strukturave të ndryshme, arsimore e të tjera, vaksinimi e ecën me ritme më të shpejta, në krahasim me disa bashki të tjera. Nga ana tjetër, ajo që ka bie tre, është që arsimtarët e shkollave të mesme kanë një mbulesë më të mirë vaksinale, për t'i krahasojmë me edukatorët e kopshteve dhe çerdheve dhe pedagogët e universitetit. Pra, ata me dozë, me dy doza shkojnë deri te 66%, gjë në krahasim me pjesën tjetër e cila është më e ulët. Nga ana tjetër, shfrytëzimi i vaksinës, pra përdorimi i vaksinës, është një indikator që është indikator i performancës së kryerjes së vaksinimit, është pothuajse për të gjitha vaksinat mbi 80%, tregohet edhe këtu, dhe tregon që nuk ka vaksine cilat ketë skaduar në vendin tonë dhe të mos jetë përdorur, përkundrazi çdo vaksinë është përdorur konform të gjitha rregullave dhe dozazhit që përdoren nga vaksina. Pra, që rekomandohet. Pra, ne nuk kemi humbje të vaksinës, e kemi vazhdojmë ta kemi të punojmë me humbje zero të vaksinës. Gjë që mendoj që është e rëndësishme, sepse të regon cilësin e dhënje së programit të vaksinimit. Është një indikator për të cilin ne si vënd jemi dhe vlerësuar nga organizata botërore e shëndetësisë në lidhje me këtë aspekt. Përsa i përket punojësve shëndetësorë, kemi një mbulesë vaksinale të lartë, vazhdojmë të kemi një mbulesë vaksinale të lartë, e cila është e rëndësishme dhe tregohet edhe në sistem, por kemi akoma nevojë për një rritje të vaksinimit për të gjitha grup mosha dhe për të arritur deri në shifrat mbi 95% tek të gjitha grup moshat.